Sa herë kryen marrëdhënie seksuale në javë? A din të gjuajnë meshkuj shqiptar? Jo, absolutisht. Mendoni se trokohen deshit në Shqipëri? Pa diskutim fare. Pse shkruar ideja që FSHF është një institucion parazit me rrogat e mira? Ka javë që kryej 7 ditë, ka raste që kryejmë 1-2, jo më pak se kaq. A mund të jetosh pa seks? Jo, pse duhet jetoj njeriu pa seks?